A është patjetër mu falë teravia, hoxhë, në xhami, me xhemat, apo edhe në shpi mundet mu falë? Esenca kur ka fillu me falë teravia, ka qenë xhami. Resulullahi i ka thirrë sahabët, natën e parë të Ramazanit, duke fillu Ramazani, hajde ta falim që këtë namaz teravive, edhe atje e kanë qujtë teravi. E kanë falë, dytën natë, tretën natë, tash transmetimet, thojnë, dikun gjashtën natë, dikun shtatën, dikun në tretën, pastaj janë ndalë Resulullahi. Pse janë ndalë? Kanë ardhë sahabët, s'ka dalë Resulullahi me jau falë, edhe kanë shku te shpia. E kanë pytë, pse s'erdhe? Tha, u frigova se po ju bëhet farz juve. Nga frika se po ju bëhet farz edhe do të angazhoni pak ma shumë. E tash, domethonë, nga kjo kuptojmë se esenca qenka me xhemat, kur ka filluar. Por, është namaz i cili mundet me falë edhe vetë, po. Edhe te shpia e falë, por duhet me ditë një gjo se shpërblimi atij namazit që ka falë me xhemat, për namazit tjetër, është për 27 shkallë ma i lartë edhe ma i mirë. Vlera është ma e madhe. Po.